jemi me Marinonin Petraq Dhima, i cili do na tregojë një aspekt nga lundrimin në Famagusta. Si ishte, Petraq, si ishte kjo punë e Famagustës, e dua. Vetëm atë do ma tregosh. E Famagusta ishim të arrestu për arsye se kishe marrë ngarkesën e Jemenit, ka dhënë kanarin e Suezit dhe shku në Famagusta për arsye se na orientonte ajo agjencia Orionit, që ne na shfrytëzonte, na menaxhonte, në qoftë se ato nuk paguajnë parët e transportit, i kishin dhënë urdhën Fredi agjencia që mos u afro më afër se 100 mil nga porti i Jemenit. Dhe priste që Jemenit pagunte parën e transportit, edhe atëherë ne jepshin urdhën me hyrë në mret. Ato s'pagun, atëherë Ania Tirana iku direkt me urdhën e Orionit, iku direkt, u pagun parët e kalimit kanalit Suezit, dhe ikëm Famagusta. Kështu që në Famagusta Ania u arrestu. Edhe gjatë kohës që qemë, prej 3 muajsh atje, shkoshim zakonisht ku në tharriqin atje në gjykat, edhe gjatë kohës që në tharriqin në gjykat, ato nuk e dishin gjykata sepse ne ishim me fe ortodokse apo muslimane dhe në nxorrën Kuranin që të betohemi, që të themi të drejtën. Edhe kapiteni, por pa Kurani e thanë vjen keq, po unë nuk jam musliman, dhe që të betohem para Kuranit. Unë betohem para Unjillit, thënë se jam ortodok. Kapiten në falje, thënë, i kërkun falje, pezullon gjyqin një orë, shkun e gjetën Unjillit dhe e sodhën. Atëhere kapiteni bu dorën si për Unjillit, tha dhe betohem, tha që do të thënë, tha. Edhe gjyqit vazhdo, deri sa agjencia e Orionit shleu të gjitha damat që i kishin bojë Jemenit, mirë po poshtë ngarkesës Jemenit, kishim edhe ngarkesë për Jordani. Kështu që pagesën e Jordanisë u përgjigj komplet agjencia Orionit, derisa e çoi në Jordani, kurse ato ngarkesa që ishte origjë e Jemenit, ngelën nëpër magazinat e asaj Famagustës. Të uroj shëndet.